Në 22-torin e rënjës, me homazhe në varezat e dëshmorëve të UÇK-s në Feriza janë përkujtuar sot dëshmorët Eliris Hajriz Muhadini dhe Elhami Hasani. Me këtë rast familjar drejtues të pushtetit lokal, bashkëluftëtar e qytetar kanë vendosur kurora me lule duke u përkullur kështu para veprës dhe sakrificës së këtyre dy dëshmorëve. Drejtues të shoqatës së familjeve të dëshmorëve me këtë rast i kanë vlerësuar këto dy figura duke thënë se kontributi i tyre do të mbetet i gjallë brez pas brezi. Bëhet fjallë për dy djemë si të tjerë, të rinë, të përkushtuar, për kauzën dhe kumbin. Kumbin dhe atëdheu ishin për para gjithë gjëje familjore e personale. Dhe binë në mënyrën më të mirë, të mundshme, dëshmor, të cilët ne e kemi me bështë të përkujtojmë vazhdimisht, po dhe të vazhdojmë rrugën e projektit të tyre, amanetit të tyre për bërën e një kombë një shtetë. Na jemi për një kombë një shtetë në gjithë kënë botë është kjo dhe na jemi këtë. Dëshire dëshmorëve, dëshire i limonezëve kombëtarë, dëshire e prenderve është që mos të ndalemi, por të punojmë vazhdimisht, duke punuar, duke mësuar dhe duke punuar, jo duke nejtur. Ndërka që dhe familjarët e dëshmorit Hajriz Muhadini thanë se kanë dhembje në këtë 20 vjetor, por edhe krenari për veprën dhe kontributin që ka dhënë i biri i tyre për shtetësinë e Kosovës. Po ndihëm shumë krenare jam, kam dhembje me dije kofta, ma e ka dhënë jetën si shukët për këtë dhe, për vend vetin jam e lumë të rapet. Kam dhembje, po jam e lumë të krenare jam. Ka pas shef, a i mëse pas pas shef nuk ish dal, as t'i shku u shtar, as t'i shka për këtë ven, ma shku të ka dhon jetën për 10 vetin, për vend vetin. Jam krenare. Isha Allah munis t'i shkën pashtë. Qaqë. Dëshmorët e kombit Hajriz Muhadini dhe Elhami Hasani kanë rënë në altarin e lirisë heroikisht në përballje me forcat serbe në betejat e zhvilluara në maj të vitit 1999 në zonën operative të Nerodimes. Në muajin maj të vitit 1999 kanë rënë 23 dëshmorë nga zona e Nerodimes dhe kjo periudhë është emocionuese për të gjitha këto familje të dëshmorëve që përkujtojnë të dashurit e tyre në përvjetore të rënjes.